Ndërkohë, një nga faktorët e obezitetit është edhe kequshqyerja. Kështu që shkojmë një herë edhe te Hyrida Basha, e cila është nutricioniste, ta pyesim pak edhe për ushqimet që janë ndoshta më determinante për të shkaktuar obezitet ose janë të parat. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe kënaqësi. Në fakt isha duke ndjekur fare pak doktoreshën për hir dhe të kohës që u futa me vonesë dhe ajo çfarë është shumë e rëndësishme është të determinojmë në fakt arsyen pse ndodh obeziteti dhe ndonjëherë nuk është vetëm keq ushqyerja, patjetër që kjo e fundit ka një rol thelbësor në mirëzhvillimin e indeve, në mirëfunksionimin e trupit, metabolizmin dhe gjithçka tjetër. Por ndonjëherë arsyet janë më shumë se sa kaq, sepse e kemi vënë re ndonjëherë që shumë individ, edhe pse konsumojnë shumë ushqim përsëri janë të dobët, dhe shumë të tjerë edhe pse nuk konsumojnë ushqim përsëri janë të shëndosh. Gjithsesi nuk mund të themi dot që këto ushqime na shëndoshin apo këto na dobësojnë, sepse duhet një regjim i mirëfillt ushqimor i cili të determinoj kalorazhin që ne marrim, aktivitetin fizik që ne bëjmë për të kuptuar atë, le të themi, humbjen e kalorive që zakonisht bëjmë. Megjithatë, sigurisht që ka ushqime të cilat duhen eliminuar nga dieta ushqimore, që janë ushqimet e procesuara, ushqimet e shpejta, duhani, alkooli, sedentarizmi që është mungesa e aktivitetit fizik, mungesa e konsumit të ujit, e të tjera me radhë, të cilat favorizojnë gjithë problematikat e tjera ose favorizojnë rënjën e metabolizmit për të krijuar atë që ne quajmë mas diamore.